Jemi rikthyer drejt për drejt në studion e lajmeve. Nis sot aplikimi testeve të shpejta për pacientët e dyshuar me koronavirus. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, janë ekipet e epidemiologëve të terrenit, ata që do të kryejnë testet falas. Bëhet fjalë për 100.000 teste të shpejta të siguruara, teksa Ministra e Shëndetësisë Olta Manastiliu bën me dije se së shpejti do të hapen disa pika në Tiranë dhe në qytetet e tjera për testimin me rezervim pra mjekut të familjes. Për aplikimin e testeve të shpejta, efikasitetin e tyre dhe mënyrën se si do të ndikojë kjo metodë testimi në parandalimin e përhapjes së koronavirusit, do të flasim në këto momente në një intervistë me zotin Shpëtim Qyra, mjek mikrobiolog. Zoti Qyra, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht, si përdoret testi i shpejtë antigjen dhe çfarë ndryshimi ka mënyra e përdorimit të tij me testin që tashmë njohim të gjithë, testin PCR, siç është që është tamponi? Nga vetë fjala testi i shpejt, është një test që përgjigja, pa avantazhi i këtij testi është që pijet më shpejt. Ka do thotë që brenda rreth 30 minutave merret një përgjigje pozitive ose negative në lidhje me pranim ose jo të virusit. Ka është një test i cili arrin të përcaktoj, duke nisur nga stadi klinik i sëmundjes, të përcaktoj nëse është i pranishëm virusi apo nuk është i pranishëm virusi. Pra prandaj që antigen, sepse ka virusin. Ka avantazhe se është pra përveç përgjigjes së shpejtë, natyrisht është më afër popullatës që ka të nevojshëm për një këtë test. Që do të thotë, këto teste do të kryhen jo më në nivel qendror, edhe pse do të vazhdojë metoda e biologjisë molekulare, por do të kryhet në qendra shëndetësore. Aktualisht në diellin tim e ka filluar në terren, pra mjekët epidemiologë, domethënë vazhdojnë ta kryejnë të test. Pra krahas me tamponet, pra testi kryhet po aty në vend, ndërkohë që do ngrihen të qendra, të cilat pra do jenë pranë poliklinikave ndoshta, që do të kryhen për popullatën. Është një test i cili po. Jo, doja të bëja një pyetje që timi pak më konkret, zoti Qyra. Nëse në një moment caktuar një person ka simptoma dhe do të kryej testin e shpejt, kë duhet të kontaktoj? Pra është një test që nuk mund ta kryej gjithë popullata, pra dhe mund të ketë qef ta bëj një test, por nuk do të jetë e disponuar për gjithë popullata. Si do të bëhet, le të themi, seleksionimi ata persona të cilët do ta bëjnë fillimisht? Mjeku i familjes është në kontakt me popullatën në cilën mbulon, kështu që mjeku i familjes do të seleksionojë personat, individët të cilët pra duhet gjykuar nga shenjat klinike, do të përcaktojë bërjen e testit dhe do të rekomandojë për të shkuar në pikën më të afërt për të kryer testimin ndaj. Kur thoni shenja klinike, duhet të kesh simptoma relativisht të rënda, le të themi në një stad më të avancuar për të kryer testin e shpejtë apo nuk ka rëndësi kjo? Atëherë, testi i shpejtë dhe kryhet kur fillojnë shenjat e paraklinike. Çka do thotë shenja prodromale ndoshta, shenja që mund të tregojnë për praninë e këtij infeksioni pra të virusit. Si ko, ne i themi viremia në kuptimin që virusi ka filluar të replikohet, të shtohet, ndërkohë që tek individi, tek pacienti i shfaqen të shenjat e paraprake prodromale. Kështu që mjeku i familjes duke u gjykuar nga këto shenja dhe në anamnezën që merr, i rekomandon bërjen e testit individit për kancer. Qartë, pra vendos mjeku i familjes e qendra shëndetësore nëse dikush do të kryej testin antigen apo jo. Kush do ta kryej? Kam kriter, pra nuk mund ta kryej gjithë popullata se kam qef me e bër. Pra nuk ka vlerë, dhe shkencore nuk ka vlerë. Pra duhet jeti pranishë virusin duke gjykuar në periudhë që mesatarisht në 3-5 ditë nga fillimi i shenjave klinike. Pra nuk është se pacienti është në gjendje të rëndë dhe nuk mund të shkojë të bëjë. Ju pyeta dhe në nisje të kësaj bisede si përdoret testi i shpejt antigen. Është e njëjta metodë me tamponin? Testi i shpejt është e njëjta gjë, do të thënë në mënyrë po e demonstroj, ky është tamponi që aktualisht merret, pra që marrin epidemiologët dhe punojësit shëndetësorë sot në familje. Ndërkohë që kjo do bëhet pranë pikave ku ju thash. Pra është tamponi që do merret, tamponi nazofaringal, është vetëm një tampon i cili merret në hundë. Në hundë dhe presupozohet që të hyj, po i them pak thellë, në kuptimin që të takoj dhe pjesën posteriore të nazale, pra në farin, e i den për marrjen e mirë të materialit, se është shumë e rëndësishme marrjen e materialit. Pra nuk mund të merret në pjesën dyrëse të hundës, por duhet të thellë. Dhe pastaj është testi që është individual. Për çdo individ, pra është një test. Ky është testi i shpejtë që përdoret, është individual për çdo individ.
ka një përgatitje të thjeshtë para prake dhe përgjigja merret për rreth 30 minuta. Dhe përgjigja më pas e merr te qendra e lagjes, le të themi qendra shëndetësore e lagjes nga mjeku i familjes. Funksionimi do të jetë i tillë. Pra mjeku i familjes rekomandon, ndërkohë që pacienti do shkojë të kryej testin dhe pastaj do të largohet, nuk ka pse, sepse pastaj do lidhet, do ketë një rrjet lidhje midis pikës së testimit në mjekun e familjes, dhe pastaj me shërbimet e epidemiologjisë, qoftë vendor, dhe pastaj shërbimet epidemiologjike do referojnë Institutin e Shëndetit për rastet e testuara pozitive, negative, pra për situatën ditore sigurisht. Pra është lidhje e tarifë informacionit që do shërbejnë të rastë. Zoti Qyra, sa mund të parandaloj testi antigen për hapjen e COVID-19? Është një test i cili pra përgjigja është e shpejtë, në kuptimin që ndoshta me metodat klasike diagnostike të PCR-s, RT-PCR-s që përdoret, natyrisht ju kuptoni që ka qenë i përqendruar, ishin nga gjithë rrethet, situata e kërkon që t'u afrohet ky shërbim sa më afër dhe mbanimin të tyre, kështu që presupozohet që të shpërndahet dhe në rrethe përveç Tiranës, të vazhdojë të shpërndahet. Dhe përgjigja është shumë e shpejtë, kështu që në kuptimin e një individi që rezulton të jetë i infektuar tashmë nga Covidi, sigurisht do marr masa për karantinuar vetë, ndërkohë që të ruhet edhe pjesëtarët e familjes ose shoqërinë ose ambientin e punës etj. Pra, përgjigja është shumë e shpejtë në këtë rast. Ndërkohë që dhe testi PCR klasika, metoda laboratorike do të vazhdojë. Ndërkaq fillimisht do të jenë epidemiologët ata të cilët do të kryejnë testin e shpejtë dhe më pas janë mjekët e familjes. Organizimi në fakt i takon operatorit qendror, por ne bëmë një trajnim paraprak me punojësit shëndetësor të Shtetit të Tiranës, po i them, dhe to do quhen trajnues të pikave, sigurisht dhe në vëzhgim, domethënë të tjerë profesionistëve të fushës, dhe do shpërndahet pastaj në dhe më tej në rreth. Zoti Qyra, ju falenderojmë shumë për intervistën. Faleminderit.